përshëndesim të nderuar teleshikues dhe ju ftojmë si zakonisht në këtë orë në ekranin tuaj në kanalin Saranda Televizion në edicionin informativ të lajmeve. Avokati i popullit zoti Igli Tozani së bashku me stafin e tij gjatë qëndrimit në qytetin e Sarandës kanë bërë pritje të popullit, kanë vizituar shtëpinë e fëmijëve në Sarandë si dhe institucionin e paraburgimit dhe në fund ka patur një takim me kryetarin e bashkisë zonjën Floriana Koka. Ajo çfarë dallon bashkinë e Sarandës në pikpamje të territorit, të infrastrukturës, e të shërbimeve që ofrohen dhe se çfarë vendi zën familje të nevojë e në mënyrë të veçantë fëmijët që banojnë në shtëpinë e fëmijëve shkollor, ishin problematikat e vënë në fokus të takimit që kryebashkiakja Floriana Koka pati me avokatin e popullit Igli Tozan. Biseda mes tyre u ndal në idenë dhe propozimin për ta bërë së pari bashkinë e Sarandës e madje qytetin një institucion dhe qytet të pilotuar për ta kompletuar me infrastrukturë për kategorinë e njerëzve me aftësi të kufizuara. Zoti Tozani tregoi se kjo është arritur në institucionin e avokatit popullit dhe në oborin e kësaj selie dhe Saranda do të jetë e para që do të japë imazhin e një ishulli për një infrastrukturë të tillë me qasje tërësisht të dedikuar sociale. Sonja Koka e priti me shumë entuziazëm dhe me interes këtë propozim duke u angazhuar për të investuar institucionalisht për të arritur kësaj. Jam e hapur dhe disponueshme për këtë bashkëpunim dhe për të arritur aksesin e njerëzve me aftësi fizuara, përderisa kjo është e mundur të bëhet për çdo zyrë shërbimesh në bashki, duke përfshirë edhe zyrën e kryetarit, u shpreh zonja Koka. Sugjerimi për të ngritur një infrastrukturë të tillë që nuk do investim me gërmime, por vetëm me montime e përshtati terreni përmes teknologjisë specifike, pritshmëria është që Saranda ta promovojë këtë ofertë të re për kategorinë e njerëzve me aftësi të kufizuara, së bashku me çelin e sezonit të ri turistik që si vjet shtyhet për në qershor, për shkak të investimit në procesin e infrastrukturës rrugore e atë të ushqyesit. Zonja Koka ju përgjegjë pozitivisht edhe kërkesës së zotit Tozani për t'i dhënë më shumë vëmendje organizimit në një mjedis më vete të zyrës së përfaqësuesit të avokatit popullit në respekt edhe të nevojës që mjaft njerëz që i drejtohen asaj zyre kërkojnë të shprehen në mënyrë konfidenciale. Gjatë qëndrimit në qytetin e Sarandës, avokati i popullit Tozani me stafin e tij ka organizuar dhe pritje të popullit në lidhje me shqetësimet e tyre si gjendja e vështirë ekonomike, papunësia, energjia elektrike, mungesa e ujit të pishëm, leje të ndërtimit dhe problemi pronës. Mbas pritjes popullit, ai ka shkuar në shtëpinë e fëmijëve të Sarandës dhe më pas institucionin e paraburgimit të qytetit. Është dëmtuar nga persona të pa identifikuar linja e ushqyesit Syri Kaltër Finiq. Persona të pa identifikuar kanë dëmtuar linjën e ushqyesit Syri Kaltër Finiq. Tubacioni është goditur me sende të forta tek burimi i Bistricës. Ushqyesi Finiqit është ndërtuar 4 vite më parë me iniciativën e ish kryetarit të komunës së Finiqit, zotit Zisoluçi. Një investim ky që kishte kapur vlerën e 600.000 eurove. Në kufi me Greqin, në vendin e quajtur Tsamandia, bashkia e Filatit, policia greke ka sekuestruar 75 kg lëndë narkotike të tipit të cannabis sativa. Është kapur sërish drogë nga policia në kufi me shtetin fqinë Greqin. Janë gjendur 4 çanta me lëndë narkotike të tipit cannabis sativa në vendin e quajtur Tsamanda, Filat të Greqis. Çantat kishin 68 pako me 75 kg lëndë narkotike të tipit cannabis sativa. Dyshimet janë se kjo sasi lëndë narkotike ka kaluar nga fshati Janjar, bashkia Konispor. Sipas mediave greke, trafikantët mund të kenë kuptuar se janë gjendur përballë dekonspirimit dhe janë detyruar të praktikojnë çantat. Për mungesë të kushteve higjieno-sanitare të tregjeve, Agjencia Kombëtare e Ushqimit, AKU, ka aplikuar gjoba për bashkitë, ndërto edhe për bashkinë e Sarandës. Mungesa e kushteve higjieno-sanitare në tregjet që administrohen dhe kontrollohen nga pushteti vendor ka detyruar Autoritetin Kombëtar të Ushqimit AKU që të aplikojë gjoba nga 300.000 në 500.000 lekë për çdo bashki. Mos ndërhyrje në tregjet e hapura nga pushteti vendor, si dhe mos pajisje me fletë analize produkteve dhe nën produkteve shtazore, mos respektimi temperaturave të ruajtjes, transportit dhe tregtimit të produkteve ushqimore me origjinë shtazore, mos garantimi i gjurmëshmërisë së produkteve ushqimore, thërje kafshëve në natyrë ose
në pika thirrje të paliçensura kanë qenë arsye të tjera që kanë çuar në vendimarrjen për gjobitjen të njësër bashkive të vendit. Kështu Bashkia e Tiranës gjobitet me 300.000 lek për tregjet tek pazari i ri dhe Hamdi Pepa në kombinat. Bashkia Kamës 300.000 lek për tregun agroushqimor, Bashkia Rogozhin 300.000 lek për tregun agroushqimor, Bashkia Shkodër gjobitet me 500.000 lek, Bashkia Lushnjës 300.000 lek, Bashkia Ballsh 300.000 lek, Bashkia Roskovec 300.000 lek. Po kështu Bashkia Vlorë 300.000 lek, tu renditet e Bashkia Sarandës me 300.000 lek. Bashkia Lezhë gjobitet përsëri me 300.000 lek. Subjektet kontaktor përgjegjës për administrimin e tregut hapur. Një portal i huaj ka publikuar 10 fotot më të bukura në Shqipëri, duke përfshirë këtu edhe Ksamilin dhe Sarandën. Një portal i huaj i quajtur Lazy Penguins ka bërë një guid me foto për Shqipërinë. 10 vendet në Shqipëri që duket sikur kanë dalë nga prallat, kuron portali duke renditur 10 vendet më mahnitëse të Shqipërisë. Ky portal merret me vlerësimin e destinacioneve turistike anëmban botës. Ja kush janë sipas portalit vendet më mahnitëse në Shqipëri. E para Riviera Shqiptare, Berati, Apollonia, Liçeni Komanit, Gjirokastra, Kruja, Shkodra, Vlora dhe renditen njëkohësisht Ksamili dhe Saranda. Në fotolajmin e sotëm do të shihni një nga njerëzit më të gjatë në botë, i cili u nda nga jeta në moshën 38 vjeçare nga një atak kardiak. Në fotolajmin e sotëm do të shihni se si një prej njerëzve më të gjatë në botë, çeku Thomas Pustina, ka ndruar jetë në moshën 38 vjeçare pas një ataku kardiak. Prej kohësh Thomas, i cili ishte të paktën 2 metra e 26 cm i gjatë, vuante nga probleme shëndetësore, por megjithatë, kjo nuk e pengoi atë të merrte pjesë në një film horror së fundmi së bashku me yllin Salma Hyek. Iveta Zackova, motra e të ndjerit, dha lajmin e hidhur. Thomas vdiq në gjumë në paqe. Zemra e tij dështoi. Ne do varrosim këtë javë në një funeral me njerëz të afër. Nderuar televizionistë, ndoj që të edicionin informativ të ditës, ju falenderojmë për vëmendjen, miropafshim në edicionin e radhës.